Vedisimin shtetarve për rëndësinë e gruas në shoqërinë tonë ishte tema që u diskutua në edicionin e dytë të TEDx Prishtina, nën moton Momentum, e cila u mbajt në ambientet e sheshit 21. Organizatorja e këtij aktiviteti tha se ndihet mjaft mirë që edhe në Kosovë ka shumë gra të cilat të motivojnë me punën e tyre. Qëllimi i TEDx-it është për me tregu ngjarjet edhe sukseset e grave, masi është TEDx Prishtina Women Summit, me 28 edhe 29 maj në mbar botën po mbahen organizime të njëjta, edhe na jemi njëra prej këtyre organizimeve për me shpërnda ide inovative, motivuese, inspiruese për komunitetin tonë dhe me shpresën që do të ndryshojmë diçka, do të ndihmojmë në zhvillim. Ndërfolësit që mbajtën fjalimet e tyre inspiruese rreth grave të cilat po ndërtojnë karrierë dhe po spikasin në fusha të ndryshme ishte edhe prezidentja Atifete Yahyaga. Ndërsa sot janë të dukshme, forca, vlera dhe rëndësia pjesëmarrjes së grave dhe vajzave në çdo fushë të jetës sonë, sot është shumë më shumë evidente. Gazetarja Jeta Abazi deklaroi se këto lloje të eventeve I nxisin njerëzit të mendojnë më shumë për diskriminimin e femrave. Po, ngjarje si këto definitivisht e zbërthejnë dhe e diskutojnë ose I bëjnë njerëzit që të mendojnë për diskriminimin, mirëpo e vrej edhe nga studentët, e vrej edhe nga komunikimi me njerëzit, se çdo ditë më tepër temat për diskriminimin e grave po diskutohen. Kështu që ajo tabuja që mos flasim për tema është duk. Mirëpo duhet jemi edhe më shumë këmbgulës edhe të vazhdojmë që t'i luftojmë padrejtësitë. Ndërsa, Agon Maliqi, aktivist I shoqërisë civile, kërkoi nga femrat të ngrenë zërin më shumë. E di që është ndonjëherë vështirë, mirë po ka shumë sfida në familje, në ashtu po me gjithatë është e rëndësishme me artikulu qatë qëndrim, që në mënyrë që se kur nuk artikulohet qatë qëndrim edhe tjertë nuk e vrejnë sa është I madhë problemi, sidomos meshkujt ose burrat. Konferencat e TEDx mbahen në shumë vende të botës. Kove të fundit edhe Prishtina është bërë pjesë e fjalimeve inspiruese me rreth 5 konferencat të tila. Ndërfolësit e këti edicionit të TEDx ishin edhe zëvendës prezidentja e Parlamentit Europian Ulrike Lunacek, Elia Zaharia, Elon Kastrati, Nicole Fransworth dhe Vjolca Konjufca.